Përshëndetje mirë se vini të dashur. Ja ku po takohemi sërish bashkë në një tjetër edicion të programit Fluturues të fëmijëve. Së bashku, ashtu si çdo herë tjetër, ne do të luajmë, mësojmë, argëtohemi pafund bashkë. Mirëpo, se cila tema i kemi përgatitur për juve këtë radhë, le të shohim bashkë kryetitujt. Mirë se erdhe vjesht, aventurat magjike të kungujve dhe ngjyrave. A mund t'i ham frutat me njolla? Punime kreative me letër. Teston një hurit në quiz The Judges. E programi Fluturues i fëmijëve këtë edicion ja kushton si në së vjeshtës. Bashkohuni me neve në këtë rrugëtim, ku do të njoftohemi me disa gjëra shumë simpatike. Hej të dashur fëmijë, mirë se erdhët në vjeshtë. Vjeshta fillon zyrtarisht më 22 shtator, kur ditët fillojnë të shkurtohen dhe ndjejmë një flet të freskët në ajer. Me ardhjen e vjeshtës, qyteti vishet me ngjyra të bukura, të kuqe, portokalli, të verdhë dhe kafe. Gjethet në pemë ndryshojnë ngjyrë dhe fillojnë të bien, duke krijuar një qilim shumë ngjyrësh që kërcet nën këmbët tona. Kudo që shikojmë, natyra përgatitet për një ndryshim të madh. Vjeshta është gjithashtu një stinë ku ne shijojmë frutat dhe perimet që kemi rritur gjatë gjithë vitit. Shumë ushqime të shijshme, si mollët, ungulli dhe karotat, mblidhen në vjeshtë. Fermerët punojnë shumë gjatë gjithë vitit për të rritur këto ushqime të shëndetshme dhe të shijshme, dhe tani është koha për të shijuar ato. Vjeshta na kujton se sa e rëndësishme është të hamë gjëra të freskëta dhe ushqyese që vijnë nga toka. Në kopshtin tonë, ne i urua mirëseardhjen vjeshtës duke u mbledhur së bashku për disa aktivitete emocionuese. Kaluam shumë bukur me eksperimente të lezetshme, lojra krijuese dhe pundore, të gjitha me buzëqeshje të madhe në fytyrat tona. Vjeshta është gjithashtu sezoni kur kungujt janë kudo, prandaj e festuam këtë ditë si duhet. Mësuam gjithçka rreth ciklit të jetesës së një kungulli. A e dini se kungulli fillon nga një fare vogël? Fillimisht e mbjellim, apo? Po. Pasi që e mbjellim? Po. A i lulëzon, apo? Po. Edhe ma ndjek lulëzon që fa në gjyre paska? Verdh. E ka ngjyrën e verdhë, edhe pastaj prej kësaj lulës, kungulli rritet e rritet, edhe bëhet ngjyra e gjelbër. Gjelbër. Edhe kështu është gati për ta ngrënë? Jo. Jo. Si duhet bëhet kungulli që të jetë gati për ta ngrënë? Portokall. Ngjyrë portokalle. Edhe këtu? Me kote me hangër. Së pari, një farë kungulli mbillet në tokë. Dhe me ndihmën e diellit dhe ujit, ajo fillon të rritet në një filiz të vogël. Ai filiz shndrohet në një hardhi me gjethe, dhe së shpejti mbi hardhi qelin lule të bukura të verdha. Pas një kohe, ato lule kthehen në kungujt të vegjël të gjelbër. Me kalimin e kohës, diellit dhe kujdesit, këta kunguj rriten më të mëdhenj, derisa të janë gati për të mbledhur. Madje bëm edhe një eksperiment shumë argëtues, të quajtur vulkani i kungullit. Ne krijuam një vulkan brenda kungullit, duke përdorur sod buke dhe uthull.
Kur i përzjejm së bashku, ato krijuan një shpërthim me fluska që duke i si lavë që dilte nga kungulli. Wow! Ishte një mënyrë emocionuese për të mësuar rreth shkencës duke u argëtuar. Dhe nuk më baron me kaq. Luajtëm gjithashtu lojra që na ndihmuan të praktikojmë koordinimin sydor për të krijuar punime shumë ngjyrshe me temë mjeshtore. Ishte një ditë mrekullueshme, e mbushur me mësime, lojë dhe festimin e magjisë së vjeshtës. Roana, apo më tregon se cilë fruta i kemi të vendosur këtu në për këto kartat? Bistre, rushe edhe budha. Bravo. Çfarë kemi më bë pastaj me këto shkopenjët edhe me këta guralecët e vegjël? Bia boçi, bia shkruçetar. Me radhit sipas emrave që i kanë apo? Kjo grapes, që do të thotë rush, përshtatet me këtë apo? Jo, çeta apo kjo çeta. Kjo tjetra përshtatet me mullën. Bravo. Hira Bukuroshe, apo më tregon se çfarë je duke punu këto? Me shkronja. Me shkronja? Edhe çfarë janë këto që i kemi vendosë këto? Gjethet. Apo më tregon mua se çfarë ndodh me gjethet në stinën e vjeshtës? Rojnë. Binë nga pëmët edhe thahen, apo? Po. Bota, apo më tregon ti mua se çfarë ndodh me gjethet në stinën e vjeshtës? Grejt rrojnë në tokë. Bi në tokë, edhe çfarë ndodh me ngjyrën e tyre? Rrojnë. Kjo ndryshon ngjyra. E këtu ti kime i vendos gjethet si pas ngjyrave, apo? Vjeshta është një stinë mrekullueshme dhe ne jemi kaq të lumtur që po e përjetojmë së bashku. Le të vazhdojmë të mësojmë dhe të argëtohemi. Dërsa shohim botën për rreth nesh të ndryshojmë stinën. Dhe miqtë e mi, kam një këshill të ëmbël për fund. Dërsa shijojmë gjithë argëtimin që sjell vjeshta, kujtohuni të merrni kohë për të vëzhguar gjërat e vogla, si kërcitja e gjetheve, aroma e kumbujve dhe ndjesia e ngrohtë e një trikoje të butë. Dhe ashtu si pemët lëshojnë gjethet e tyre, ndonjëherë është mirë t'i lëmë një anë shqetësimet e vogla dhe të përçafojmë aventurat e reja me një buzëqeshje të madhe. Gëzuar vjeshtën, të dashur miq. E në vazhdim do t'ju shoqëroj rubrika e gjegjezës. A mund ta gjeni përgjigjen? Jam shumë gjyrshe lart në pemëri, më erën kërcas mbi tokë pastaj bie. Në vjeshtë largohem, me erën shtektoj. Cila jam unë, a mund ta qëllosh? Gjethja. Rubrika e pundorës vazhdon të mbetet një nga më të preferuara tuaja. Andaj edhe kësaj radhe ne kemi përgatitur diçka shumë të lehtë të lezetshme prej letrës, të cilën mund ta bëni edhe ju që na ndiqni përmes ekraneve. Ta ndjekim bashkë dhe shohim se çfarë kemi përgatitur kësaj radhe për ju.
e në vazhdim të dashur miq, testoni njohurit tuaja përmes kuizit. Çfarë ndodh me gjethet gjatë vjeshtës? Ato rriten më shumë? Ato bëhen të gjelbra? Ato ndryshojnë ngjyrë dhe bie? Ndryshojnë ngjyrë dhe bien. E tani, ju ftoj që të ndjekim bashkë fjalët më të përmendura të këtij edicioni. Vjesht. Gjethe. E në vazhdim në për ekranet tuaja do të shfaqet një imazh për të cilin ju keni kohë 1 minutë që t'i gjeni përgjigjen. Sa të shpejt jeni ju për ta bërë këtë. E po le ta ndjekim bashkë përmes rubrikës ushtrime për trurin. Lidh figurat me hijet e tyre. Me kaq të dashur miq, po e përmbyllim edhe këtë edicion të programit Fluturues të fëmijëve për të takuar sigurisht javën e ardhshme në po të njëjtën kohë dhe në po të njëjtin vend. Kemi shumë gjëra interesante për të mësuar. Mirë po, deri të shtunën e ardhshme, mua më duhet ju përshëndes. Nga Unit Lira, mirë pafshim. Tong, tong.